opozita ka 5 armë, thamë. Edhe duhet bëjë një opozit 360 gradë. Arma e parë është parlamenti. Ne e në Republikë parlamentare, na kanë votu, na kanë zjedhë, pretendohet gjithë kjo zhurmë bëhet, për qarë bëhet? Për që kumë parlament? Për këto zjedhët. Parlamenti dhe ne duhet shkojmë ati në parlament dhe të flasim. Edhe të flasim, që ka pas rase që i blokohu, jo, kjo, jo, ajo, bilbili. Unë them që ka 100 minyra për të flasim, për të folë në parlamentin e Shqipërisë. Edhe dhe bënim mirë të folë, sepse ka opozita, ka me gjithmonë disa zërat të rëndësishme që dëgjohen e që bënë, që kanë dhe artikulim mirë, kanë dhe logik, plus që po themi bjerët vërteta. Kjo është e para parlamentit. E dyta vjen rruga, protest. Ne i demokracinë që ose nuk po e lidhë me këtë 3 marsin. Po protesta si institucion, si instrument i demokracisë. Është pa dyshim shumë rëndësishme. E treta është media. Qa pa bëjmë në këtu? Nga këtu, atje, këtu, gjithë se kush, dhe me thënë të komunikojmë me qytetare, ta informojmë për atë që mendojmë. E katra është raporti me ndërkombëtarët, që ne fatkeqësi si opozit, për shumë vite më rallë, kemi qenë të izolum, jemi vetë izolum, për të qenë sinqertë. Do të kemi bërë kundështarë, kotë, meremi me ambasadët, me të hujtë, kur fajnë shpesherë duhet të kërkojmë këtë vetjen e jo ka ato tjere. U bën 4 armët kryesore, ushtat po themi të opozitës, e 5-ta pasaj, se nuk mjaftojmë vetëm këto, denoncimi, korupcioni, është alternativa. A duhet i afrojmë tyre qytetarëve të Shqipërisë në një program ekonomik, ndryshimi, transformimi rrëqësorë, të Shqipërisë nga anë ekonomikë, që i komponenti më rëndësishëm në jetën e përditshme të njerëzve. Por pasaj dhe një ndryshim komplet, radikal në, si të thush, në institucionet e Shqipërisë, në formullu kushtetuset shqiptarë. Do jetë ky shteti shqiptarëve, a i përfajson më shqiptarët ky shtetë, apo do ndryshu, do reformu në sistemin politikë. Ava do vazhdojt më me këtë formullë zjedhore që kemi sotën, me këtë marveshën e 2009-ës, që i bëri kryeministrat, i bëri mbretëre. Ato e në kryetarët e parlamentit, ato e në kryetarët e gjukatëve, ato e në kryetarët e bankëve, ato e në kryetarët e gjdo institucionit pavarë, qeverisë, në mund e blokun, është kryeministri, pasaj janë një 100 vene bosh, dhe pasaj fillojnë, vinë një 10 veta, 5 oligarke, 5 bizna, ashu politikane, ka që ka politika shqiptare, vertikalizume në mënyrë që s'ka ndodhë në e. Do t'i afrojmë shqiptarve një platformë ndryshimesh mëdhaja, do t'i afrojmë rinis Shqipëris që ta afrojmë ke politika, së është largu nga politika, gjusë më rinis me Big Brother, që është turbi madhë, jo se s'kam... Një pjesë po largohet? S'kam gjëmë ato djemë të vajzat jë rinë atje, po nuk mund t'i e kjo tema e 25 vjeqarve me universitet. Po mi për s'ka, po pse? Sepse politika është bërë e të shtirë, është bërë ndotur, dhe atërë ato rrinë larkë saj pune, këptotit. Higin larkë fare për saj e gjësh ma i keqja po largohen njëre mirë, zvinë. Do bëjmë një platformë t'il, që i jo shqiptarët e qëndrojnë në Shqipëri rrinin, që i jep shpres njerëzë që Shqipëria mund ndryshohet, që të vinë të dalin nga shpia me datë 14 majet, që në votojnë. Këto gjukoj unë, kjo është harku 360 gradë që them që duhet bëjnë opozitë. Brënda kësajt ka vënd për gjithër, për ato që kanë ide, për ato që kanë dërshpërira. Se dhe që unë prapo e përsërisë dhe nga e para, nuk jemi ndërmarje në e, që ato kanë drejtorin e keqë dhe ne kemi drejtorin e mirë. Zotë, jo, ne jemi ide të ndryshme, të cilët alternohen, dhe ato kanë njerëzit e vetë mirë, të ndërshme atë jemë brënda, patë kejësisht, 10 vjetë qeverisi e kanë korruptu gjithë sistemin vetë vete. Që që ne duhet t'i afrojmë për vetë shtyre ideve, duhet t'i afrojmë edhe ca durët pastra, edhe ca fityra të reja. Nuk mund të vazhdoj gjithë një kjëri ciklima, kjo rotacion, si u Shqipëria nuk është në gjendje me prodhu gjithë tjetër. Prandaj, kjo është detyra opozitare, brënda këtyre komponentve thashka vënd për gjithë, po deshën me bërë opozit, reale, që të mundin ato që kemi përbalë, se të thash, kanë marë përveç mjetëve legale, që i takojnë, që pas këtë votë populore, kanë marë për të përdorë për politikë edhe mjetët që si janë tyre për demokracinë.